Programimi i fesë turkut te ne ka ardhë me dhunë, ka ardhë me kamxhik, përmes shpjunave të atëhershëm, jo të sotit, se këto të sotit janë story tjetër. Dhe thirrja të bohemi të sinqert, të dale një rrocome, be një rrocome në dale, le t'i thoje tim Shkupit, se në Jugosllavinë e Kralit, në Jugosllavinë e Kralit ka pas identitet shqiptar i pranuar nga Jugosllavia e Kralit, unë të gjitha paraqitet e mia publike, shkrimet, botimet, kam i fshi, zhduk. Në Jugosllavinë e Kralit ka pas vetëm mbetje osmane. Mbetje osmane nuk na kanë pranu si shqiptar. Jugosllavia e Kralit nuk na kanë pranu. Pse nuk na kanë pranu? Pse në lojë janë konë hoxhallarët, shpjuna, të atëhershit që kanë vdek. Sot janë bijtë dhe stërnipat e tyne gjallë. Se kjo është vazhdimësi. Ne kemi patjetër me pastru punën me hoxhallarë, me organizimet e tyne. Ato na kanë shpall luftë neve në çdo cep. Ato na kanë shpall luftë kudo. Për shkak se ne kemi qëllu ignorantë.